Është një nga ndeshjet më të rëndësishme të javës së 16 të Superligës, por edhe një nga transfertat më të vështira të Partizanit, që zbret në fushën e flamurtarit për të vazhduar serinë e rezultateve pozitive. Rivaliteti mes dy skuadrave është postuar dhe në mercato, por trajneri Hasan Lika mendon vetëm për fushën e lojës. Sipas teknikut, përballja është e fortë, por skuadra e tij e di se për çfarë luan. Skënderbeu, ndërkohë që Besa shkojmë vlorë për të luajtur një ndeshje dhe për të dalë me sukses. Kam thënë futbollistëve që ne hyjmë në fushë në çdo lloj ndeshje për ta fituar. Këtë duhet kuptojnë. Flamurtari ka qenë një skuadër në ngritje me lojra, me rezultat. Ai fillim jo i miri i kombinatit, është një skuadër që gëzon në fund mirë sportive dhe ka element mirë. Të cilët duhet marrë konsiderat. Partizani renditet në vendin e dytë të klasifikimit me 4 pikë më pak se kryesuesit e Skënderbeut. Objektivi mbetet një vend në Kupat e Europës sezonin ardhshëm, por megjithëse mban skuadrën me këmbë në tokë, Lika sheh më larg. Partizani pretendon atë që ka pretenduar gjithmonë. Që kemi theksuar gjithmonë. Kërkojmë të arrisim objektivin ton, që është janë Kupat e Europës. Por objektivi tjetër që promisojmë e kohë më shumë, që jemi e kohë më të suksesëm për shkua kohë më lartë. Treneri Hasan Lika pritë dhe zbres në fush me një formacion ndryshe nga i që luajti në mesjavë, në ndeshjen e kupës kundër Vllaznisë.